Mirëmëngjes dhe njëherë për gjithë ju që sapo jeni sintonizuar në ekranin e ABC-s. Vazhdojmë qëndrojmë bashkë në orën 7 të mëngjesit me programin. Duke filluar nga ky moment tashmë, do jeni me mua dhe me Florencën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Alba. Si jeti sot? Mirë, shumë mirë. Shëndever dhe kuqe. Po jemi në javën e Pashkëve. E vërtetë, është festë, është festë. Është që nga e hëna dhe deri të dielën është java Pashkëve, edhe të gjithë anvisat që festojnë Pashkët ortodokset, janë ortodokset çdo ditë në impenjim, sot është dita e lyerjes së vezëve. A pse janë të ndara si ditë? Po, janë të ndara, nesër është premtja e zezë, kështu që janë të caktuara ditët, sot lyen vezët dhe nesër nuk bëhet asnjë punë, asnjë gjë, të shtunën deri në orën 12, kush nuk i ka lyer mund t'i lyej. Ok, në rregull atëherë. Kjo është, le ta quajmë, procedura e Pashkëve ortodokse, sigurisht që janë, kur i bie të dielën, janë, apo jo? Të dielën, po. Se Pashkët janë gjithmonë ditë të dielën, mos ka bofsha. Kështu që edhe të hënëm duket të keni pushim. Ju që punoni në institucione ku mund të keni pushim, por më duket se është i bie edhe 1 maj, po, dhe 1 maj. Mos ka bofsha, është edhe e marta pushim. Ashtu, ë? E po mirë. Pra, keni një fundjavë të mrekullueshme përpara. Po. Dhe shijojeni pafund. Ne kemi përcaktuar një recetë festive, pa diskutim që është buka e Pashkëve. Kjo buk bëhet gjithmonë vetëm për Pashkë. Tani kushdo që ta bëj edhe gjatë vitit le ta bëj. Po është e përcaktuar si puna ballakumeve që bëhen në pranverë, në ditën e verës. Kjo bëhet në ditën e festës së Pashkëve. Është një brum i zakonshëm, vetëm thjesht ka disa përbërës. Por karakteristike këtij brumi është një lloj erze, janë dy lloj erzash në fakt, është mastik edhe malheb. Këto dy lloj erzash ne nuk i kemi këtu. Okej. Unë të them të drejtën i kërkova Alban, por nuk i gjeta. Të paktën t'i kishim sepse i jep atë aromën karakteristike kësaj lloj buke. S'po the, kishim thënë këtyre të majës të shefit, basi do i kishin gjetur. Mastik është një erzë në formë kristali, transparente, e cila duhet të blueheshe, të bëheshe si miell, është dhe malhebi, është pluhur, malheb. Tani këto gjendet në Greqi gjendet. Po le greqitë këtu në Shqipëri po them. Në Shqipëri unë si kam hasur, them drejtën, edhe në familjen time i kam bërë gjithmonë pa këto të dyja. Pa këto të dyja. E po mira, atë se thashë mos duhet patjetër. Jo, është thjesht çështja arome. Okay. Që ta dallosh që kjo është buka e Pashkës. Buka e Pashkës. Nuk i mungon asnjë gjë tjetër brum. Përveç këtyre dy elementeve që me sa duket nuk gjenden dhe aq kollaj dhe ne nuk i kemi. Base ndonjë market në shumë llojshmërinë e gjithë marketeve që kemi. O i ka maestër shefi ose ka njëri në Shqipëri. Po ta kisha pyetur do i pyes pastaj për kuriozitet brapa. Po për kuriozitet, jo, më intereson dhe mua se dua ta. Po. Sa ka si ti? Sepse na është bllokuar dhe rruga për të shkuar andej. Po vallai me thënë të drejtën shkosh tuaj në Greqi për 2 herë sa sikur s'jap me të drejtën, po gjithsesi. Okej, po procesi i realizimit të brumit është i vështirë? Jo, nuk është i vështirë, është thjesht si ç'bëjmë byrekun, po byreku është vetëm me ujë dhe me kripë dhe me një lugë vaj. Këtu përbërësit janë të shtuar. Domethënë, përveç miellit, që është baza kryesore, kemi qumësh, gjalp, kemi vezë, kemi edhe bajame, të cilat do na duhen për më mbrapa, dhe pak ujë, paja birre, kaq, nuk ka ndonjë vështirësi, Alban. Ok, ku është e veçanta e këtij brumi? E veçanta e këtij brumi, prandaj unë e kam bërë brumin gati. Brumi duhet të ri 24 orë në gjendje të bërë. Okay. Dhe pastaj rëndësi ka punimi që do bëhet i bëhet brumit, mënyra se si do ta hapësh dhe do ta tërheqësh. Ajo ka rëndësi që të bëhet ajo buka që është kështu kur e hap. E ke parasysh që është kështu si shkrifët, si e shkrifët edhe si e tërhequr? Po. Ajo është rëndësia e këtij brumi. Po mirë, do ta ndjekim patjetër, do ta shohim me vëmendje të madhe, madje se si do jetë procedura e realizimit, meqë procedura që nga kaq e rëndësishme mënyra, por përpara të hedhim një sy përbërësve që Florenca me thënë të drejtën i përmendi, por ne po i themi pak edhe të vendosura grafikisht që ju t'i fiksoni këto produkte dhe t'i realizoni, pse jo, sepse jo të gjithë kam përshtypjen unë dim të bëjmë buk pashke, dhe nuk është e thënë që ti jesh ortodokse të hash buk pashke, mund të hanë që të gjithë, dhe prap, si që tha Florenca, së është e thënë që ta bëjmë vetë për pashkë, pavarësisht që është për pashkë, po, kush është kshu, gëllozë si puna ime, mund të hajë dhe gjatë vitit, pse jo. Më jemi pa grafike, do i lutesha, të shohim pak për bërësit, atëherë, buka e pashkës, ose qyrek, Po, qyrek. Për të realizuar këtë recet, ju nevojiten 3 kokra vezë. Si gjithmonë tek vezët, unë rekomandoj rejasin
nga që është super bio, bëhet nga pula të cilat nuk janë të stresuara fare, dhe kur them stresuara nuk janë në kafas, po janë në natyrë. Duhet 70 gram sheqer, 80 gram mjalt, 150 gram gjalpi shkrir, 60 gram uj, 70 gram qumësht dhe 18 gram maja, maja buke, maja bire, si të doni. Duhet 60 gram sod buke, 500 gram miell, lëkura një portokalli? Po, lëkura okay. Një portokalli. 100 gram bajame të prera në feta dhe pak vanilje. Kjo është po, një buke ëmbël? Po, një buke ëmbël. Okay. Po, buke ëmbël. Tani, unë marë gjithmonë konfirmimin nga ti, sepse unë duke mos jenë ortodox dhe duke mos i patur traditat, po, cilat janë vërtet shumë të bukura, marë konfirmimin nga një ortodox. Po. Gjëram në studio, kështu që... Se jo. Shiko, Alban, si ka ardhur brumi për herë të dytë, se për herë të parë ena ka qenë mbushur, tani unë e punova pak, prandaj nga që kemi kohë në shkurtur, ne mund të bënim dhe këtu përzierjen, po është një përzierje thjesht, të gjithë përbërësi do t'i hedhim brënda, asgjë tjetër. Thjesht anvisave do t'ju them që kur të hedhin majan, për të zënë brumin, duhet ta hedhin fillimisht në një tas të vogël me ujin që kemi në recetë, dhe ta mbulojnë sipër me miell, dhe ta lënë. Në momentin që mamaja e bukës, për hë. Në momentin që mamaja vjen, do me thënë aktivizohet, atëre duhet të bëjmë përzierjen e të gjithë përbërësve. Ok, ja, unë të se dija, po, po, është një gjë shumë e mirë dhe... Tani me thënë të drejtë nuk është... mirë dhe për brumrat të tjerë, jo vetëm për... E pra, mua nuk më bie shumë shpesh rasti për të bërë brumë. Po, pra, daj, tani, ky brumi që është i ardhur, unë i kam hedhur e nës pak miell në fund. Ok. Do të punojmë dhe njerë tjetër këtu, në këtë dhe do të regojmë anvisave se si ta tërheqim brumin që ajo buka të bëhet sa më e tërhequr. Se më duket se ky që nga sekreti ose pika më e rëndësishme e realizimit të këtij produkti. Ja, do ta hedhëm tani brumin këtu. Do ta punojmë tërheqjen, sepse ky brum nuk bëhet as me pecë, as një gjë, vetëm thjesht me duar. Okej. Do ta punojmë kështu dhe gjithmonë do ta palosim tresh dhe do ta punojmë prap për në këtë drejtim, nuk duhet të ndryshojmë drejtimin. Me të vërtet, po pse? Po sepse është lloji i brumit që duhet jetë... Është duat në... Është teknik, jo një sekond. Është teknik apo është besytnik? Këtë duat në... Jo, është teknik. Është teknik, okej. Teknik e kësaj buke. Okej. E kësaj buke. Sepse bukën, kur ta presim, duhet ketë fije të gjata. Mirë. Nuk duhet të thërmohet. Okej. Kjo lloj buke nuk thërmohet. Nuk thërmohet, no? Jo. Interesante. Po. Jo, më shumë të pyeta faktikisht sepse ka disa ka edhe bestytni të ndryshme të cilat bëhen për produkte të ndryshme. Do tash këtë të pyes njëherë se mos është bestytni. Jo, ka Alban, ka. Kjo duhet të bëhet një 3-4 herë, po duan anvisa ta bëjnë dhe 5, më kupton, nuk është. Jo, ne marrim një mesatare. Po. Ja, janë brenda copat e ato lëkurat e portokallit. Tradicionalisht bëhet me lëkurë portokalli apo është një element i shtuar? Jo, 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 asnjë gjë te kjo recetë. S'ke shtuar asgjë nga vetja? As kam shtuar asgjë nga vetja dhe nuk mund t'i ndryshosh asnjë gjë. Okay. Kjo është për veç atyre erzave që tash si kemi. Erzat nuk i kemi. Jo se si kemi në studio. Ka një Po sa kuptoni? Ka një aromë shumë karakteristike buka e pashkëve kur bëhet çyreku, kur bëhet me ato erza. Okay. Unë jam i sigurt që duhet ketë aty. 99% që maestër shefi i ka diku, por nuk e kam pyetur. Pas emisionit për kuriozitetin tim do të pyes. Jo, do ta pyes, është edhe mua më intereson Alban. Ti pyes nëse e kanë si erz apo jo? Si erza, pra si e kishin edhe njëherë emrin? Malheb dhe mastik. Mastik malhem. Malhem, melhem. Malhem, mos jel fjalë. Malheb. Malheb. Okay. Heb. Mbal. Duhet të jetë një, nuk e di çfarë. Jo, jo, mirë. Nga vjene, nuk ja di. Nuk ka drejtën, jo, jo. Historiku nuk ja di. Jo, ose s'do futemi aq thellë të bëjmë historikun e Malhebit e me si kishte emrin. Jo, po kush të doi e gjen nga vjen. Futesh aty në Google dhe e gjen. Tani brumin do ta ndajmë në dysh, unë e bëra 4 herë. Dhe unë do bëj disa forma Alban, do bëj
Pse edhe format, do më thonë mund bëhet format në ndryshme? Po, nuk, si të duhet. Kështë e ka ndonjë formë specifike? Karakteristike është gërsheti me 4 ripa. Gërsheti me 4 ripa. Por unë nuk do bëj gërsheti me 4 ripa, do bëj një gërshet... Me 2 ripa? Me 3 ripa. Po për i kartë të kuvajti. Do bëj një gërshet... Se prete gërshetin? Dhe do bëj dhe disa të vegjel. Oke, ti e di? Po. Do bëj dhe disa të vegjel. Unë tani nuk të asë për të ndimuar, asë të ndimoj do të dhe. E para një herë nuk kam që të ndimoj. Po. E dyta një herë nuk është e marrë shumë vesh. Po. Nga kjo specifik, nga kjo produkt specifik. Brumi duhet jetë i kësaj butësie, do me tha nuk duhet jetë brumi fort. Unë tani do hap ripa që të... Të bësh gërsheti? Po, që të bëj gërsheti. O, 25 gërsheta... Edhe thua pasaj për si borëm, që ku gjenë këngët. Ja, veti, sa kam gërsheta, të erdi në mëndë kënga. Po, pra, po, mirë, në regullë. Ore, si bora është shumë mirë. Po, të filloj të këndoj unë, aty si bora ju në gjanë. Dhe bëhën, publiku do i duket, që të themë unë, ku di unë, Adele. Adele. Po, të filloj të këndoj unë, si bora është hy, hy. Më merë një pjatë lutem të avej këtë brumin se më pengon. Ordra. Pra ndaj Alban dhe ne nuk u morë me bërjen e brumit këtu, sepse anvisat që janë anvisa në përgjësie kuptojnë që kur janë këta përbërsi dhe nuk kanë në një përcaktim. Jo, për shumë, ka përcaktim, është gjeve çantë që unë nuk e dhja dhe kam përshtypen shumë. Është puna e majasë. Është puna e majasë dhe ajo për shumë dhe duhet të shpjegojmë, pëse jo, kur i dim. Pra prandaj, gjërat të cilat ne shqyqy që kemi fatin të kemi këtu, edhe sigurisht që ti sjell nga eksperienca jote jetësore, dhe këtu janë disa element që unë ngordh që ti them, sepse janë vërtet shumë veçanta, nuk i din të gjithë. Tashi do bëjmë gërshetin, do ta lidhim këtu. Kam një pyetje. Urdhra. Ajo vjen vezët e gjyrosura në fund? Po, do t'i vë, unë ja kam bërë dy vezë të kuqe, se nuk mund t'a bëja sot në ditën e ente që lyeshin vezët pa bërë dy vezë të kuqe. Oke, e pra e. Po pra? Tani po filloj të bëj lidhjen. Se më gatarove gërshetin. Ha, ma ha, se gërshet. E, më thot mbeza, o nëna thot, më bëj një gërshet, e a bëj unë, e thot, jo mi jo, do të ma bëj mami se ti nuk di, po si nuk di ka nëna me bëj gërshet mi, i them, unë qërë thua. E, kanë gërshetat modern tani. Po, pra. Se dhe ajo imja më kërkon gërshet. Alban, ta vëndua. Dhe babi, a bën gërshetin, asaj po bën një orë për ti bëj gërshet. A shua? Po se, këshu është kuri ke gishtat e mëdhenjë, dhe më thonë nuk të lidhen mirë ato, kuri ka alon këto gërshetërat. Do vazhdojmë pastaj me lyerjen, tani ma e brumin tjetër. Po. Edhe këtu do të ndaj në katërsh, do bëj katër kulaq, nuk e di sa të bëj. Kulaq? Kështu pra, jo, qyrek, qyrek. Jo, po dhe me gërshet? Po, do të bëj në një form tjetër. Oke, ja ta shofë edhe këto. Edhe me dhe pak mjell. Mjelli këtu ju e dini, do më thonë, ju ndimon thjesht për të... Vezët, pasi i kam zirë, i kam hedhur në boj, i kam zënë dhe një valë tjetër, dhe janë lyër të kuqet, të cila do t'i... Njëse, i bëj unë. Po, merën që ka të banë shplaj. Ma bëj me të kuqet? Po. Do t'bëj me të kuqet, kujdes, se apo je veshur sot edhe me në gjurë një shide. Po, thuaj edhe ti si si bora, të haj lo pa rrugëve. Jo, nuk të them unë ashtu, qërë thua, Alban? Të haj lo pa ty? Nuk ka lo, janë kujdesur këtu në kino studio të jetë rrethuar, e gjithë ky vëndi këtu që s'pun të futen, asë lopas dhe jasë dhenë. Sa bukur kanë marrë vezët, Alban. Shumë, shumë. Tani, qëfar më duhet mua? Qëfar të duhet ty? Një minutë. Thua më mua. Thua më mua të ndimoj. Vëri këto vezët këtu. Vëri vezët aty. Me qaj bërët, janë bojë specifike për ngjyrje? Po, bojë e kuqe. Më duhet një letër këshu kartopicet. Po, do jetë diku. E gjej unë. Ja, shati e pa. Me vaj. Fillimisht ma jep një muat i thaj pak vezët. Lyje me pak vaj. Ja ku ke vaj në ullirit aty, ti tregojmë anvisave, pasi ju bëm vezët e kuqe, që si ti lyejnë. Me pak vaj. Oke, po... Vaj... Një përkova pak shumë unë. Ma jep mua, kaq, kaq, mi efton. Me vaj pse? Ja, këshu që të marrin këtë shkëllqimi. Ah, oke. Tani, ka dhe boja specifike në treg, këto e ti.
që mund t'i përdorni për t'lyer vezët. Se do më duesh prap, Albana. Ore, këtu më keti mua, nuk lëvizun. Ue, 31. Shiko, bëjmë një pauzë të vogël publicitare, ndalemi pak për reklama dhe rikthehemi vetëm pas pak për të realizuar qyrekun ose bukën e Pashkës, deri në fund. Reklama. U rikthyem, vijojmë dhe gatuajmë sërish të bashku, jemi me Florencën, sigurisht se çdo ditë tjetër, me recetat e saj. Janë receta festive sot, sepse jemi në prag të Pashkëve, ortodokse, dhe kemi bërë qyrekun ose bukën e Pashkëve. Qyrek. Dhe bukën e Pashkëve. Kemi gati për të vendosur. Furat e bukëve janë plot me qyrek, me bukë Pashke. Kush të doj, nuk i bën në shtëpi, mund t'i blej dhe atje. Oh, absolutisht, absolutisht. Nëse ne kemi përfunduar, vetëm hidhni një sy tani. Kemi bërë disa modele. Se kemi vendosur vezët. Po. Antisat me fantazinë e tyre mund të bëjnë modele nga më të ndryshme. Ti thurin si të duan, mjafton të bëjnë ripat e brumit dhe të bëjnë thurje si ti pëlqej atyre. Okej. Okay. Un kam zgjedhur këtë mënyrë, tani Alban do t'i fusim në furrë. Hidhini edhe një herë syrin, i ja të kësht syri. Po. E pat, se shihni më, se do hahet para se dalë nga furra. I vendosim në sa grad do t'i lëm? Në 180 grad Alban. Për sa? Shikoj në çik, 180 grad, duan 30 minuta, patjetër. Tani u prish muhabeti. U prish muhabeti. Se pash orën.